Rikthehemi pas sportit drejt për drejt, fokusuar tek situata në Kosovë, po shkon drejt fundit, numërimi I votave atje, 78% e votave janë tashmë të numëruara. Kadri Veseli, lideri I Partisë Demokratike të Kosovës, ka pranuar humbjen, ka thënë se PDK-ja shkon në opozit, ka uruar fituesit, ka thënë se PDK do të vazhdojë të punojë për kombin. Ndërkohë, ne shkojmë me njërë drejt për drejt në Prishtinë me Thimi Samargji, pas shpinës së tij feston Vetëvendosja, e cila e sheh veten deri në këto momente si forcë fituese në një gardë ngushtë me LDK-n, duhet thënë. Thimi, linja për ty. Mirëmbrëma Edvin, ashtu siç e the ti, Vetëvendosja deri në këtë momente ku janë numëruar 78.41% e qendrave të votimit, e shikon veten në vend të parë me një diferencë me 0.8 përqindje e përkthyer në vota, diçka më shumë se 4.000 vota. Por kjo ka mjaftuar që qindra mbështetës së saj të mblidhen në sheshin Skënderbej përpara busit të heroit kombëtar Skënderbej me flamuj të Shqipërisë në duar, siç mund të shikoni dhe nga pamjet e serviruar nga operatori Zamir Gjolina, që nuk ka si flamur të Kosovës, por vetëm flamuj kombëtar. Ajo që Vetëvendosje në gjithë këto vite e ka pasur simbol të saj, duke mos respektuar as himnin e Kosovës, as flamurin e Kosovës, duke njohur vetëm flamurin kuqezi si flamurin e tyre. Ende nuk ka të dhëna Edvin nëse në këtë tubim të improvizuar do të bashkohen dhe drejtues të Lëvizjes Vetëvendosje, pasi për qenë të le të themi korrekt, votat dhe rezultatet janë shumë të ngushta, saqë ndoshta do pritet dhe një le të themi zyrtarizim përfundimtar që më pas dhe ata të dalin të bashkohen mbështetësve, edhe pse Glau Konjupsja pak orë më parë konfirmojnë që Lëvizja Vetëvendosje ishte forcë e parë dhe se e përshëndesin LDK-n, e cila ishte e dyta, dhe shprehu bindjen se do të kenë një koalicion të suksesshëm me tyre. Por kjo gjë mbetet për të parë, pasi janë ende dhe diçka më shumë se 11% e votave për të numëruar, për të parë pastaj dhe rezultatin përfundimtar që do të çojë kush do të jetë partia e parë. Por sido që të shkojë, asnjë parti nuk e kryen dot të vetë me qeverinë, kështu që do duhet detyrimisht një koalicion mes partisë parë, që mund të jetë Vetëvendosje, dhe me PDK-n, por do mbetet për të parë, pasi nëse I rikthehemi kronikës të kaluar, PDK-ja dhe Vetëvendosja ishin shumë pranë një marrëveshje edhe përpara nisjes së zgjedhjeve. Marrëveshje kjo që dështoi pasi Isa Mustafa, kreu I LDK-së, nuk pranoi që Albin Kurti të ishte kandidati për kryeministër, duke vendosur vetën që të ishte Vjosa Osmani, edhe pse Albin Kurti I tha që mos kishin asnjë kandidat, por të vendoseshe kush dilte forcë e parë, por kjo gjë është refuzuar nga Isa Mustafa, çka ka sjellë që të dy partitë të garonin të vetme në këto zgjedhje të parakohshme për të arritur në këto rezultate që jemi deri më tash. Mbetet ende për të parë të vinë, se si do shkojë kjo histori, në fakt është goxha interesante për shkak të diferencës shumë vogël që kanë dy partitë, dhe më shumë se kjo diferencë mbetet për të parë çfarë do ndodhi nesër, ditën kur do ketë një zyrtarizim dhe çfarë do bëhet me partitë, si do bien dakord dhe si do ndahet torta e pushtetit mes Vetëvendosjes dhe partisë që më shumë gjasë mund të jetë LDK-së në një parti tjetër për të krijuar mazhorancën qeverisëse dhe për të qeverisur Kosovën në 4 vitet e ardhshme, me shpresën që nuk do kemi zgjedhje të parakohshme. Po Edvin? Pra, gjithçka mbetet ende e hapur në Kosovë, rezultati është I ngushtë. Megjithëse duhet thënë që Vetëvendosja e ka ruajtur avantazhin. Duhet të ndjes. Po. Po, ndjes dhe Edvin, është një gjë që numri I votave të pavlefshme është diku rreth, më lejoni të jemi sakt, diku rreth 24.425, pra që është, edhe kjo është një tjetër çështje që mund kaloj përmes Komisionit Qendror Zgjedhjeve, pasi diferenca mes dy partive është disa herë më e vogël se kjo shifër, kështu që pa dyshim që do ketë një proces verifikimi dhe ankesash nga ana e partive për të parë më pas nëse to vota mund të shtohen ose mund të hiqen prej tyre. Gjithsesi, nëse I mbetemi kësaj që duket deri tani që Vetëvendosje po e ruan, madje po e thellon pak nga pak avantazhin e vogël që ka ndaj LDK-së, pra nuk ka më shenja të ndryshimit të trendit, po ne deri tani nuk kemi asnjë sinjal nga LDK, apo jo?
LDK-ja është treguar shumë e kujdesshme. Thjesht ka bërë një deklaratë që ka thënë që ne jemi forcë e parë dhe i themi vetëvendosjes të mos gëzoj kaq herët, por të presit deri në fund. Por nuk ka pasur asnjë sinjal, asnjë deklaratë lidhur as me refuzimin, por as me pranimin e mundshëm të një tese për të bërë një koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje. Është një dramë që po luhet në orët e fundit të saj, kjo e zgjedhjeve këtu në Kosovë, një dramë e cila në fund do të ketë edhe fituesin e saj, por mbi gjitha përveç fituesit, nuk mjafton vetëm fituesi, por duhet dhe ekipi për të arritur fitoren. Kështu që do të shikojmë nëse ky trend vijon të mbetet i njëjtë dhe Vetëvendosja të jetë forcë e parë, me cilin ekip ajo do të qeverisë Kosovën përpara sfidave shumë të rëndësishme, siç është liberalizimi i vizave, për mos folur pastaj për taksën 100% e mallarëve serbe, e cila kërkohet me forcë nga partnerët ndërkombëtar për të hequr, por që Lëvizja Vetëvendosje ka kundërshtuar, dhe një sër sfidash tjera që i kërkojnë Kosovës, por më së shumti dhe ekonomia dhe të rinjt, të cilat janë realisht probleme shumë të prekshme sesa pjesët e mëdha dhe pse ato janë të përfshin gjithë Kosovën. Po Edvin? Ndërkohë çfarë ndodh me festimet pas teje? Thimi është një grup i vogël njerëzish apo jo? Krahasim me nuk është një festim masiv, le të themi. Një grup i vogël, Edvin. Ndoshta jo, nuk është një festim masiv, mund të jenë rreth 100 persona ose diçka më shumë, për të qenë korrekt, mos japim shifra. Ata kanë ardhur, janë mbledhur në shesh, edhe pse është pak ftohtë, një natë e ftohtë tetori, ata po festojnë atë që quhen fitoren e tyre, një fitore që ata kanë pritur që nga krijimi i Lëvizjes Vetëvendosje, dhe me shpresën që Albin Kurti do të jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës. Nuk e dihet ende, thash përsëri një që nuk e dihet nëse do bashkohen figurat të Vetëvendosjes në këtë festim, edhe pse bokset janë vendosur, mikrofoni është vendosur, dhe ndërkohë po luajnë këngë, natyrisht këngë shqiptare. Dhe çfarë mund pritet tjetër nga Lëvizja Vetëvendosje? Imi Samargjit, falenderoj shumë dhe për këtë raportim tjetër live nga Prishtina, jashtë tashmë temperatura edhe më të ftohta atje. Besoj do kemi mundësi të jemi sërish bashkë nëse ka pronësime të tjera, besoj shpejt do të përfundoj votimi në Kosovë, çdo gjë duket se ka shkuar sahat për sa i përket administrimit të tyre zgjedhjeve, po i afrohemi fundit të numërimit. Partia prej 12 vitesh në pushtet pranon humbjen dhe uron fituesit, duket çdo gjë krejt ndryshe nga realitetet që ne njohim. Falenderoj edhe një herë Thimin Samargjiun dhe ndoshta do të lidhemi sërish. E ndjekim deklaratën që ka bërë lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, kandidati për kryeministër i PDK-së Kadri Veseli, përpara se të përfundoj numërimi i votave në Kosovë, ka qenë një konferencë për shtyp që u shtyt disa herë nga ana e PDK-së, derisa pastaj zoti Veseli ka dalë për të pranuar humbjen, për të pranuar që PDK-ja kalon në opozitë. Qytetarët të Republikës së Kosovës, së bashku me Partinë Demokratike të Kosovës, kemi punuar shumë që t'i fitojmë këto zgjedhje, por nuk fituan. Qytetarët kanë dhënë verdiktin e tyre dhe ne e pranojmë. Partia Demokratike e Kosovës do të kaloj opozit. Por ne do të vazhdojmë të shërbejmë kombit dhe shtetit. Kjo fushat për mua ka qenë shumë e veçantë. U jam shumë falenderus dhe për jetë mirënjohës mira njerëzve që kam takuar tërë këto javë. Kemi ndarë momente të jashtëzakonshme bashkë. Antarëve dhe aktivistëve të Partisë Demokratike të Kosovës, ju them, ndjehu i krenar me punën tuaj, sepse edhe unë ndjehem shumë krenar me ju. Keni bërë një punë të madhe dhe besimi im të ju është i palekundër. Ju duhet të besoni dhe të punoni çdo ditë për një Kosovë më të mirë. Ne nuk ndalemi asnjëherë, ne së bashku do të vazhdojmë. Ju falenderoj nga zemra. Faleminderit shumë. Kjo është deklarata pra pranimi i humbjes nga zoti Kadri Veseli, në mënyrë pra mjaft fair, PDK-ja pranon humbjen në këto zgjedhje, kur që letë pas 12 vitesh në qeverisje
PDK-ja shkon në opozit. Megjithatë, ende nuk ka përfunduar numërimi i votave, jemi shumë pranë, 80% e votave tashmë e qendrave të votimit tashmë i kanë dërguar rezultatet e tyre. Lëvizja Vetëvendosje ka një diferencë prej gati 6.000 votash tashmë nga LDK-ja, në përqindje është vetëm 1%, të dyja bashkë do të kenë një mazhorancë prej 51% nëse verifikohet koalicioni mes LDK-së nëse mes LDK-së dhe LVV-së pra konfirmohet ky koalicion. Ndërkohë në linjë telefonike kam analistin nga Kosova, Albinot Maloku. Zoti Maloku, përshëndetje. Përshëndetje. Jeni sërish në News24, tashmë drejt fundit të numërimit të votave. Kemi një rezultat që duket se nxjerr fituese Lëvizjen Vetëvendosje. Si e shikoni ju mundësinë e një koalicioni tani mes Vetëvendosjes dhe LDK-së? Ne patëm një mesazh hapjeje pak më parë nga zoti Konjufca, por nga LDK-ja nuk ka asnjë sinjal, asnjë reagim apo jo? Po, deri tani nuk kemi pas, sidomos në këto momentet e fundit në ndonjë prononcim nga zyrtarët e lartë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kjo në një formë ose do të merret një mesazh që ata janë duke pritur përfundimin për pas në cilin pozicion, në cilin situatë gjenden. Është interesant që momentumi kur Partia Demokratike të Kosovës ka drejtëseli qëndrimin e tij, të partisë e tij, se ata nuk do të futen në një konstelacion, do thonë pra në një koalicion të mundsh, por do të jemi në opozit. Matematikat në procesin e koalicioneve janë jashtëzakonisht jo të qarta, po kanë ndryshmëri të lartë të atyre që është folë dhe pritje që kanë mund me ndodhë. Në këtë rafsh, Lëvizja Vetëvendosje veç ka një, si me thonë, pozicion njërë, pra për të qenë e para, për arsye se sipas sistemit aktual të Republikës Kosovës, ndërtimit kushtetues, sidomos pas një verdikti që kemi pas të gjykatës kushtetuese, është interesant se kush deli pari. Të parit i mundsohet që të ofrojë mandatarin dhe të kërkoj partnerët potencial të një koalicioni qeverinardhëse. Sa mendoni ju, dy partitë ishin shumë afër një koalicioni para zgjedhor. Patën një problem pastaj vetëm për çështjen e emrit kryeministrit. Sa mendoni ju që LDK-ja do jetë e gatshme të hyjë në koalicion qeveritar me Albin Kurtin kryeministër? Lidhja Demokratike e Kosovës nuk tregua korrekte, për arsye se paraprakisht pati një ofertë kreut të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti, bërë Lidhjes Demokratike të Kosovës shkohet në një proces përbashkët, pra të ketë një koalicion parazgjedhor. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk u tregua korrekt në këtë rafsh, dhe tani do të jetë një situatë jo bash e lehtë, për arsye se në qoftë se, si më thonë, Lëvizja Vetëvendosje do të dalë e parën përfundimisht, atëherë Lidhja Demokratike të Kosovës është para një sfide, a do të pranojë që mandatarit i kalohet Albin Kurti, apo do të gjejë ndonjë metodë tjetër. Unë thashë në fillim, Partia Demokratike e Kosovës, konkretisht Kadri Veseli, bëri hapin më interesant të skenës politike në Kosovë, pra duke nxjerrë komplet Partinë Demokratike të Kosovës nga një mundësi e kalkulimeve për koalicion pasgjedhor. Dhe në këtë rafsh, matematikat e koalicionit në të vërtetë janë jo aq të qarta. Tani pritet vetëm të shohim edhe përfundimin e procesit zgjedhor, konkretisht numërimit, dhe të kemi mas afateve ligjore zyrtarizimin e rezultateve. Tek atëherë mund të flasim për një mundësi se si do të rrjedhë koalicioni potencial mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje. Lëvizja Vetëvendosje nëse po përsëris prapë dele para, atëherë me të drejtë ata kanë mandatarin e tyre që është Albin Kurti. Mund të mbetet, si thuaç, i vetëm Albin Kurti, teksa do të mandatohet për të kryesuar qeverinë, do ta ketë ai të vështirë të gjej aleat brenda parlamentit të ri të Kosovës? Faktikisht
aleat mund të gjej, kurse mund të gjej, mirë po problematika qëndron tek numrat. Tani, pra po them, rezultati përfundimtar do të orientojë do të sërrish shumë gjona dhe sidomos për çështja e lidhjes demokratike të Kosovës ndaj ofertës ose ndaj hapave të cilat do të ndiqen më pastaj. Në këtë rast, unë besoj fuqishëm që sidomos në qoftë se në kuvendin e Kosovës do të futet edhe nisma, atëherë matematikat prapë po them do të jenë jo të lehta, mirë po më të pranueshme. Gjithçka varet te përfundimi konkretisht zyrtarizimi total i rezultateve për të pasur qartësi totale për mundësinë e koalicioneve. Po, nëse Kurti, nëse Vetëvendosje pra, e ruan këtë rezultat deri në fund dhe gjitha gjasat tregojnë që do ta ruajë, sepse është duke e rritur pak nga pak diferencën. Pastaj do t'i duhet të bëjë koalicion ose me LDK-n ose me të gjithë të tjerët që mbeten përveç LDK-s dhe PDK-s, apo jo? Sa e mundshme është kjo politikisht? Edhe me gjithë të tjerët do të jetë prapë jo favorshme për arsye se zoti Kurti disa që nuk të bëjnë koalicion me listën serbe, dihet në fillim që lista serbe deri më tani mund të merr 10% e vendeve të cilat rezervohen për komunitetin serb në Kosovë dhe këtu do të kemi prapë një pengim. Në këtë rast, në qoftë se Lidhja Demokratike dhe Lëvizja Vetëvendosje do të kemi një koalicion, atëherë ngjelet edhe alianca për razmërinë e Kosovës që të fundet në këtë koalicion dhe asgjë të mos varet nga pakicat. Ky do të ishte ndoshta synimi mirë, po e them prapë, Lidhja Demokratike e Kosovës nuk është tregu projekte dhe unë du të pres deri në momentin përfundimtar se si do të sillet Lidhja Demokratike e Kosovës në raport me qeverinë ardhshme. Si do ta shikonit ju nëse kjo realizohet? Jemi duke folur tani për hipotezat e mundshme, një qeveri me Albin Kurtin kryeministër në tryezën e dialogut Kosovë-Serbi, duke pasur parasysh edhe aktorët e tjerë, jo vetëm Prishtinën dhe Beogradin atë tryezë, edhe lëvizjet e reja që ka bërë presidenti Trump për shembull. Zoti Kurti ka shpjeguar disa që përqasin e tina ndaj dialogut, pra ai nuk është kundër një dialogu me Serbinë, mirë po me të drejtë thotë se do të kaloj në analizimin e studimin e marrëveshjeve që janë realizuar devintale që janë diskutuar. Me përfundimin e këtij procesi, do të jetë interesant përqasja më vonshme, mirë po ajo çfarë dihet deri tani për tani është se Albin Kurti nuk ka një qasje negative ndaj dialogut me Serbinë dhe unë po besoj fuqishëm që zoti Kurti me të bërë kryeministër nuk do të ndjej veten më si kryetari i një partie kombëtare që është në luftë me pushtetin, mirë po do të jetë një orientues i hapave të mëtutjeshëm të Kosovës. Është interesant në qoftë se kemi edhe zgjedhje në Serbi në vitin e ardhshëm. Fitoria e Albin Kurtit ka fort mund që të ndikojë në ndryshmërinë edhe të raportit zgjedhor brenda sistemit politik në Serbi që është atje me fuqi të madhe Aleksandar Vučić dhe në qoftë se kjo ndryshohet atëherë prapë po them mundësia për të marrë një kursor tjetër që Republika e Kosovës në raportet me Serbisë e Kosovës është mjaft e madhe, por që emërimi i diplomatit shtesë përveç Palmerit, pra ish ambasadorit amerikan në Berlin, është një sinjal që presidenti Trump, administratori Trump, të si interesoj që në fillim të vitit 2020 kemi një përfundim të kësaj fazës finale që është quajtur të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Unë besoj fuqishëm që zoti Kurti paraqit të ka bërë një reformë të thellë, po them të hapa të tip politik, dhe në momentin e vendosjes në karrikën e Prishtinës, ai do të ketë një përqasje, një përgjegjësi shtetërore ndaj momentumit që kishte mund të ndodhë në ato momente. Sa shpejt mendoni ju, zoti Maloku, do të kemi një marrëveshje mes partive politike për të formuar qeverinë e re? Praktikat në Kosovë kanë treguar që ka disë deri në 6 muaj, mirë po. Tani pasi kemi një serioshmëri më të madhe të aktorëve politikë në vend,
du të besoj fuqishëm që mos kërkohet siç ka ditë më deri në 6 muaj. Pra që të respektohen afatet ligjore. Është e obligueshme, në qoftë se i futim në kalkulim edhe mundësinë e marrëveshjes në fillim të vitit 2020, që i gjithë procesi deri në formimin e misioneve të reja në Republikën e Kosovës të përmbyllet brenda afateve ligjore brenda vitit 2019. Nga pikpamja kushtetuese në Kosovë, çfarë ndodh, po marr një hipotezë tjetër tani, po çdo gjë është e mundshme. Çfarë ndodh nëse mandatari i pari i qeverisë nuk arrin të krijojë një shumicë? I kalohet forcës së dytë apo vendi shkon në zgjedhje prapë? Jo, i kalohet forcës së dytë sipas domethënë ndërtimit aktual kushtetues, mirë po i pari duhet të provoj për një kohë jashtëzakonisht optimale që të krijojë në Republikën e Kosovës nuk kemi pas në një presedent që të kalohet në mandatarin tjetër, mirë po në qoftë se mandatari i parë nuk arrin të formojë qeveri, gjithsesi që mandatari i dytë është instanca tjetër pa pas një proces të rizgjador. Në këtë rafsh, socialistë nga eksperienta, unë po besoj fuqishëm që nuk do të ketë nevojë për të shkuar në mandatarin e dytë. Ka mandatari i parë, ai që do të dalë këngë pari, nuk përdor shprehjen fitues. Mirë po i pari, atëherë çdo gjë do të përmbyllet me në ciklin e parë, pra mandatarin e parë. Mendoni që do të ketë influencë nga qarqe jashtë Kosovës, pse jo dhe dashamirëse ndaj Kosovës historikisht, po për të përcaktuar koalicionin qeverisës pas zgjedhor? Është interesant në skenën politike në Kosovë, gjithçka ka ndodhur me pjesën e parë të lojës dhe pjesën e dytë të lojës. Pjesa e parë e lojës është sot. Pjesa e dytë e lojës janë shumë interferimet edhe të faktorit ndërkombëtar. Këti interferimi gjithsesi që po them prapë nga eksperienca, gjithsesi që ka pas impakt edhe në formimin e caktuar, në formimin e institucioneve të caktuara të institucioneve shtetërore në Republikën e Kosovës. Ju e dini shumë mirë, pas një ndërsh të fuqishëm politik në çështjen e zgjedhjes së presidentit, atëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një formë ose tjetër rekomanduan përmes zarfit zgjedhjen e presidentes aktivitet jo nga atë ku. Në këtë rast unë përshpresoj fuqishëm që këto zgjedhje mos të ishin të shkëlqyeshme dhe një shembull i mirë për gjithë rajonin që mos ketë një interferim të faktorit ndërkombëtar, përse në momentin kur faktori ndërkombëtar po bën interferimin e vet, atëherë tek qytetarët po kanë një lloj pakënaqësie që po është mbyllur, një po pakënaqësie që po mbretëron gjatë gjithë kohës. Këtë po e them nga momentumet që patë me aktivitete jahjakën si presidente, si la erdhi, jashtë vullnetit qytetarëve të Republikës Kosovës, një po me interferimin faktorit ndërkombëtar në vend. Kosova tani ka një dallueshmëri po sa me vend nga shtetet e veta shtetërore dhe unë po shpresoj fuqishëm që faktori ndërkombëtar të mos i lihet hapësirën e politike mend, ta çojnë deri në fund këtë kulturë politike që ka krijuar në këtë proces zgjedhor, dhe të përfundim të mirë të një procesi të jashtëzakonisht shkëlqyeshëm të zgjedhor që ndodhi sot në Kosovë. Po ndërkohë kemi, mos gaboj, kemi heshtje edhe nga faktorit ndërkombëtar, cilët kanë folur gjatë gjithë procesit, pastaj s'kemi dëgjuar më deklarata të tjera. Patjetër, domethënë në pasën fillim pjesa e parë e lojës do të përmbyllet, është përmbyll faktikisht sonte deri në momentin e përfundimit të rezultateve dhe daljes zyrtare të tyneve, është pjesa e parë. Pjesa e dytë do të fillojë më pastaj, ku faktori ndërkombëtar qoftë ai stacionuar në Prishtinë, po edhe ndërkombëtar që në qendrat e ndryshme pranë Bruxelles, në Washington, do të kenë, si më thon, fjalën e tyre, qoftë vlerësimit të procesit zgjedhor ose përmes këtij mesazhi vlerësimit zgjedhor të japin edhe rekomandime se si të veprohet, po them ashtu në zgjedhjen e Republikës Kosovës ose përmbajtjes së mënyrës se si do të vihet deri te zgjedhja e qeverisë në Prishtinë. E qartë. Zoti Albinot, faleminderit për këtë lidhje telefonike. Faleminderit për juve, ju uroj shumë sukses dhe falenderoj për gjithë përcjelljen që i ka bërë televizioni juaj procesit zgjedhor në Kosovë. Ju faleminderit edhe një herë për këtë shembull shumë të bukur të një procesi zgjedhor që dha Kosova sot. Ishim me analistin Albinot Maloku
po shkon drejt fundit numërimi i votave në Kosovë. Rezultati mbetet i ngushtë mes Lëvizjes Vetëvendosje në krye të votimit dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Tashmë shkojmë në gati 82% të votave të numëruara. Diferenca mes të dyja partive vazhdon të mbetet në krye Vetëvendosje, është diku ke të 6.000 e ca vota përpara se LDK-ja. Të dyja bashkë i kanë votat për të krijuar një qeveri, mbetet për të parë tani, ndërkohë që misteri i rezultatit është duke ushuar, rritet misteri asaj se çfarë do të ndodhë pasi rezultati të jetë shpallur zyrtarisht. Çfarë do ndodhë nëse Albin Kurti dhe Vetëvendosja janë forca fituese dhe ai do të mandatohet si kryeministri i ri i Kosovës. Ka një heshtje deri tani nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Më parë kemi pasur një sinjal qartë nga Glauko Njufca se Lëvizja Vetëvendosje, duke parë veten fituese, shite një aleate të mundshme, shumë të mundshme të koalicionit qeverisës Lidhjen Demokratike të Kosovës, por mbetet për të parë çfarë sinjali do të vi nga LDK-ja, ndërkohë që Partia Demokratike e Kosovës e ka bërë të qartë, tashmë deklaroi se ajo do të shkojë në opozit. Nëse i qëndrojmë deklaratave të zotit Veseli, PDK-ja nuk do të tentoj ose nuk shpreson që të ketë ndonjë tjetër lloj algoritmi për vendosjen e kabinetit të ri qeveritare, shumicës së re në parlament, por e dëgjuat dhe analistët nga Kosova, nuk është vetëm agenda e Prishtinës në lojë, ka agenda të tjera të cilat takohen në Prishtinë. Kështu që gjithçka mbetet ende jo finale. Mbështetësit e Vetëvendosjes po festojnë në qendër të Prishtinës me flamujt e Shqipërisë dhe jo me ato të Kosovës. E vuri në dukje Simi Samargjiu me njerëz sapo nisi lidhjen e tij të drejtë për drejtë nga Prishtina. Janë një grup jo i madh mbështetësish, drejtuesit e Vetëvendosjes janë duke pritur përfundimin e numërimit të votave. Në Lidhjen Demokratike të Kosovës gjithashtu duket se po pritet numërimi i votave të shkojë drejt fundit. Nuk ka më deklarata as nga ambasadori amerikan në Kosovë dhe as nga misionet e tjera të vëzhgimit, deklarata që kanë qenë shpeshta në pjesën e parë të ditës. Po ju e dëgjuat Albinot Malokun, është një lojë me dy pjesë, ka pjesën e parë dhe ka pjesën e dytë. Kështu që duket se gjithçka vazhdon, gjërat janë ende jo krejt të mbyllura. Pra, megjithëse dy partitë e opozitës, Lëvizja për Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, së bashku e kanë të qartë një shumicë mbi 50% pra të votave i kanë marrë këto dy partitë, cilat kanë qenë shumë pranë një koalicioni parazgjedhor, përpara se të zhvilloheshin zgjedhjet, nuk e kanë arritur pikën finale, atë se cili duhet ishte kryeministri, kandidati tyre për kryeministër, dhe kanë garuar të veçuarat. Shohim nëse pikat e përbashkëta që ato gjetën kur ishin gati për të kryer një koalicion parazgjedhor, do të vazhdojnë të qëndrojnë edhe tani kur duket qartë pak a shumë se cila forcë do të jetë në krye. Rezultati, siç tham, është shumë i ngushtë dhe ashtu siç vuri me të drejtë në duke dhe Simi Samargjiu, numri i fletëve të votimit të pavlefshme është më i madh se sa diferenca mes dy forcave kryesore. Pra, kjo mund të çojë edhe në një rinumërim të votave. Mbetemi pra në pritje të një rezultati përfundimtar zyrtar të votave në Kosovë, që do të vi më vonë. Shkojmë tek LDK-ja. Kemi Vjosa Osmanin, kemi më në fund një qëndrim të LDK-së. Largimin përfundimtar të partive që deri sot e kanë keq qeverisur Kosovën dhe me një fitore të madhe të opozitës. Dua t'i falenderoj në veçanti votuesit e LDK-së për besimin e madh, për përkrahjen masive që na kanë dhënë dhe që na dhanë mundësinë që vetëm brenda një muaji parafërsisht sa e kishim pas nominimit tim për kryeministre, ta ngrisim partinë tonë dhe ta rikthejmë fuqishëm. Për sonte, besoj që pajtoheni që nuk mund të shpallet fituesi, meqense duhet të presim deri në numërimin e votës së fundit,
dhe në fund rezultati do të përcaktohet siç po shihet nga votat me kusht dhe votat e mërgatës sonë. Dua t'i falenderoj natyrisht edhe përfaqësuesit e mërgatës që kanë ardhur të votojnë në Kosovë, duke i ndihmuar kështu Kosovës që të arrijë ndryshimin historik të cilin jemi duke e pritur një kohë të gjatë. Besoj që deri nesër, pas numërimit edhe të votave me kusht dhe votave të mërgatës, do ta kemi një rezultat përfundimtar dhe pastaj do dalim edhe një herë para qytetarëve për të folur për këtë rezultat. Urdhani. Zonja Osmani, aktualisht rezultatet që janë publikuar nga KSH-ja nxjerrin Vetëvendosjen përpara LDK-së. Jemi të gatshëm që t'ja pranoni fitoren e Vetëvendosjes apo do të prisni akoma deri në rezultatet finale? Natyrisht që ne do të presim rezultatin final, sepse siç e keni parë, sa më shumë vota që numëroheshin edhe dallimi do të thotë herë dilke LDK-ja e para, nganjëherë edhe VV-ja. Tani dallimi është diku 0.7% mos gabofsha, prandaj është edhe e domosdoshme që të pritet numërimi i votave me kusht të atyre të mërgatës, të cilat natyrisht që në fund ne do ta pranojmë, respektojmë në tërësi vullnetin e sovranit. Ju në fund vërtani. Që që tjetë rezultatet përfunduar, do ta respektojnë vullnetin e sovranit. Do të pranoni një ftesë për koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje. E si jo me Lëvizjen Vetëvendosje, të qenë partner të mundshëm të Mbështetësit Demokratike të Kosovës për të bërë ekzekutivën ardhshëm të tyre zgjedhjeve. Po tash njëherë duhet ta presim shpalljen e fituesit, duhet ta presim rezultatin përfundimtar dhe për ne është jetë me rëndësi që të presim deri në numërimin e votës së fundit. Vetëm pasi të numërohet edhe vota e fundit, atëherë ne do të mund të flasim për koalicione. Por besoj tashmë e kemi bërë të qartë që më shumë se një muaj që LDK-ja në asnjë mënyrë nuk pranon të negociojë çfarëdo marrëveshje me PDK-n, kurse për partitë e tjera mund të flasim. Në qoftë se fiton, natyrisht që po. Dikush tjetër? Urdhani. Zonja Osmani, me herët, vendetari i LDK-së, zoti Azeri ishte i sigurt në fitoren e LDK-së. Tash duket që gjërat kanë ndryshuar apo jo? Po është në momentin kur zoti Aziri është pronocuar për media, kanë qenë të numëruara mos gabofsha diku 50% të votave dhe kemi pas një diferencë prej 4%. Pastaj diferenca shkonte duke u ngushtuar, por po e përsëris akoma nuk mund të flasim për fitues. Dhe besoj secili prej nesh duhet ta respektoj secilën vot të secilit qytetar të Kosovës, përfshi edhe të mërgatës sonë, në mënyrë që në fund të shpallet fituesi. Prandaj edhe do të presim për afërsisht deri nesër, ne po shpresojmë që ato vota të numërohen sa më shpejt dhe që procesi të shkojë pa asnjë problem, në mënyrë që në fund të mund të flasim më konkretisht ashtu siç po kërkoni ju. Natyrisht. Zonja Osmani, nëse vazhdojnë ky rezultat, edhe para shumë dhe lajos para ka thënë dhe zgjedhur Lëvizjes Vetëvendosje që ai ka pretenduar që do të jetë në krye të ekzekutivit, kurse ju ka ofruar postin e krye parlamentare. Do ta pranoni këtë? Këto nuk janë çështje që zgjedhen në nivel të diskutimeve individuale, pasi ti marrim ose nuk janë edhe çështje që diskutohen nëpërmjet ofertave në studio televizive. Janë çështje të cilat diskutohen pasi ta marrim rezultatin përfundimtar dhe nuk do doja ta reduktoja gjithë bashkëpunimin tonë të ardhshëm në çështje të ndarjes së pozitave. Është tejet më i rëndësishëm se kaq, sepse siç e thash më në fund, opozita në Kosovë i çon në opozit partitë të cilat kanë keq qeverisur në pushtetin e kaluar. Dhe besoj që kjo është tejet më me rëndësi se sa fakti se kush çfarë pozite merr. Mirë po të presim një rezultatin përfundimtar dhe pastaj besoj të dy partitë do të ulen dhe do të negociojmë lidhur me një koalicion të mundshëm, por nuk e di cili do të jetë rezultati përfundimtar i atyre negociatave, sepse siç e dini kemi çështje programore për të cilat do duhej të pajtoheshim para një marrëveshje finale. Mirë po ne gjithnjë kemi shpreh gatishmërinë që opozita e deri sotme të jetë qeveria e nesërme.
por po presim deri në numrimin e votave përfundimtare dhe vetëm atëherë mund të flasim për fitues. Ne kemi besim të madh që do të marrim një numër të madh të votave me kusht, por po ashtu një numër të madh të votave të mërgatës sonë, e cila edhe mund pastaj ta ndryshojë rezultatin sërish, pavarësisht kësaj që po e shohim për momentin, ky dallim 0.7% që po e shohim tek KQZ-ja për momentin. Nëse s'keni pyetje tjera, faleminderit shumë edhe faleminderit për mirëkuptimin që pritet deri tani. Kjo ka qenë pra deklarata që ka ardhur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Vjosa Osmani me gjithë ekipin drejtues të LDK-së, nga pas ka këmbgulur se LDK do të presë deri në numërimin e të gjitha votave. Ka theksuar edhe njëherë se diferenca shumë e ngushtë dhe do duhet të numërohen përveç votave që janë në kuti edhe votat me kusht që janë në Kosovë, që është një votë e cila hidhet nga votuesi që nuk po voton në qendrën e tij, aty ku nuk e ka gjetur emrin dhe numërohet pastaj sipas si procesi teknik të mirë përcaktuar nëse ai nuk ka votuar pastaj në vend tjetër, dhe votat e diasporës kosovare edhe ato mund të bëjnë diferencën në këtë rezultat të kaq të ngushtë. Ka këmbgulur zonja Osmani që t'i qëndroj kësa linje, pra që pa dalë rezultati nuk mund të flitet për gjë tjetër, por e ngacmuar pastaj nga gazetarët, duket se edhe ajo ka bërë një hapje, shprehur në parim pra me idenë që opozita duhet të jetë në qeverisjen e Kosovës, ka folur për një koalicion krejtësisht mundshëm me Lëvizjen Vetëvendosje, por ka thënë se kjo do të jetë me negociatat mund të jenë edhe të gjata dhe të vështira dhe duhet bie dakord për çështje programore. Jo një po e plot pra, por një pritje nga LDK-ja për të parë rezultatin deri në fund dhe pastaj për të vendosur se çfarë do të bëhet. Ndërkohë, votat vijojnë të numërohen në Kosovë, tashmë kemi gati 83% të votave, 82.96%, vazhdon të kryesojë Lëvizja Vetëvendosje me 173.442 vota ndaj 166.253 vota të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Shikoni pra, është një diferencë për vetëm disa mijëra vota mes të dyja forcave, e cila në përqindje është 26.04%, Lëvizja Vetëvendosje 24.97%, Lidhja Demokratike e Kosovës është vetëm 1% diferencë pra mes të dyja forcave në këto momente që flasim. Ngelet edhe pak për të përfunduar numërimi votave, po duket se gjithçka, si që dëgjuat dhe zonjën Osmani, do të vendoset nesër kur të kemi përfundimin e krejt votave të llogaritshme, pra dhe votave nga diaspora e Kosovës dhe votave me kusht, dhe pastaj do të kemi rezultat zyrtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Vetëm atëherë duket se LDK do të pranojë nisjen e bisedimeve, pasi të ketë parë pra nëse gjithmonë Lëvizja Vetëvendosje del në krye, atëherë do të flitet sigurisht për çështjet programore, ka thënë zonja Osmani, për të parë nëse mund të gjendet një dakordsim për ato çështje. Kjo është situata deri në këto momente që flasim, do të duhet presim dhe pak derisa të përfundoj numërimi i votave që vijnë nga të gjitha qendrat e votimit të Kosovës pra, ndërkohë që vazhdon festimi i atij grupi të mbështetësve të Vetëvendosjes në qendër të Prishtinës, por janë festime jo zyrtare ta quajmë kështu. Krerët e Lëvizjes Vetëvendosje vazhdojnë të jenë në seli, jemi në pritje të një daljeje prandej të Albin Kurtit, i cili është lideri që ka mbetur pra pa folur pas Kadri Veselit dhe zonjës Osmani tani në grupin e 3 partive që kryesojnë në këto zgjedhje. Pritet Albin Kurti se çfarë mesazhi ka ai për të dhënë. Ka sinjale se ai do të dalë pas pak të flasi.
Këtu jemi tek selia e vetëvendosjes, unë mos gaboj, në pritje pra të një prononcimit mundshëm të Albin Kurtit. Është një diferencë prej më shumë se 6.000 vota, më pak se 7.000 vota, ajo mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kështu që ka i farë drejtës nga Osmani kur thotë që duhen pritur dhe votat e diasporës dhe votat me kusht. Gjithsesi, të dyja partitë e opozitës në mënyrë të qartë kanë mbi 50% votës, kanë shumicë absolute, e një sinjal i qartë ky nga elektorati kosovar, i cili ka kërkuar qartazi një ndryshim të shumicës dhe e ka ndarë votën e tij mes dy partive të opozitës, LDK-së dhe LVV-së, që janë dy parti me ideologji të ndryshme, me karakter të ndryshëm, dhe të shohim se si do të arrijnë ato të gjejnë pikat e tyre të përbashkëta për të krijuar një koalicion qeverisës. Në një moment kur Kosova ka dhe sfida ndërkombëtare natyrisht, do i duhet ulet një tryezë të dialogut me Serbinë, ku faktori ndërkombëtar që mbështet atë tryezë nuk është më njësoj si ai i 20 viteve përpara. Struktura drejtuesit Bashkimit Evropian janë riformatuar tashmë pas zgjedhjeve europiane. Në Evropë ka dinamika të ndryshme. Në Shtetet e Bashkuara është presidenti Trump, i cili ka një vit zgjedhor, tashmë ai shkon në zgjedhje vitin tjetër. Ka emëruar një diplomat shumë të fortë, ambasadorin amerikan në Gjermani, si të dërguarin e tij special në tryezën e dialogut Kosovë-Serbi. Shohim cili do të jetë roli i tij. Analistët janë jo shumë të qartë në lidhje me atë që mund sjell zoti Grenell në atë tryezë e drejtimin që do të kërkojë ai të marrë ky dialog. Të gjitha këto do të gjejmë përballë një qeveri të re të Kosovës. Ndërkohë që edhe Serbia është përpara zgjedhjeve parlamentare, edhe presidenti Vučić gjithashtu bën llogaritë e tij të jashtme dhe të brendshme politike. Janë, siç tham, pra shumë agenda në lojë. E nuk është vetëm ajo e Prishtinës. Ndërkohë dhe Prishtina me këtë votim shkruan një kapitull të ri të historisë së saj politike. Pas 12 vitesh, Partia Demokratike e Kosovës e sheh veten në opozitë. Një parti si Lëvizja Vetëvendosje e konsideruar si një parti radikale, duket se për të dytat zgjedhje rresht konfirmohet si forca e parë politike e Kosovës. E kujtojmë se Kosova ka një sistem elektoral proporcional kombëtar me lista të hapura, ku votohet pra në mënyrë proporcionale në një zonë, në të gjithë Kosovën, nuk është ndarë në zona, partitë kandidojnë në të gjithë Kosovën si të ishte një zonë elektorale në bazë përqindjes që marrin, çojnë deputetët e tyre në kuvend, por edhe këta, secilët deputet nga brenda partisë do të shkojnë në kuvend, vendosen nga votuesit përmes një votimi, ata kanë drejtë të zgjedhin 5 numra, pasi zgjedhin subjektin politik, pra zgjedhin 5 numra nga lista që nuk janë
detyrimisht sipas renditjes që kanë kandidatët e listës, siç i ka paraqitur partia, por ata mund të ndryshojnë krejtësisht renditjen duke nxjerrë të tjerë njerëz deputetët, ata që janë në vende më poshtë të listës. Pra, ndërkohë Albin Kurti thot se që nesër në mëngjes do të tras LDK-n për formimin e koalicionit, nuk ka asnjë më dyshje. Unë si kryeministër i ri preferoj që qeveria e ardhshme të jetë stabile, e shoh partner LDK-n dhe sa më parë fillojnë bisedimet për formimin e këtij koalicioni. Sonte s'do t'i thras, por qysh nesër në mëngjes, ka thënë Albin Kurti për të vë Dukagjinin në Kosovë. E kemi shpëtuar Republikën nga kapja, ka thënë ai. Kurti shtoi se erdhi dita dhe se ajo se çka ka ndodhur sot në Kosovë është fitore historike e popullit të Kosovës. Pra, shumë i qartë zoti Kurti Vetëvendosje vazhdon pra të jetë shumë e qartë që do sheh LDK-n si partnerët koalicionit, përkundër qëndrimit pak më të rezervuar që pam nga zonja Osmani, e cila kërkon fillimisht që të jetë e qartë nëse është Vetëvendosja në krye të kësaj gare apo jo, gjë që do të thotë se pastaj do i duhet që të bëjnë një koalicion me një qeveri të kryesuar nga Albin Kurti, dhe pastaj ka folur për mundësinë e përqasjeve programore, duke lënë të nënkuptohet se LDK-ja është në parim e hapur ndaj një koalicioni me Vetëvendosjen, po që do të jenë negociata jo krejt lehta, ato ku do të caktohet pastaj se çfarë do të bëjnë së bashku këto dy parti, sa terren do t'i lëshojnë ato njëra tjetrës. Megjithatë, do të presim derisa të përfundoj votimi, po duket se trendi i avantazhit votave nga Vetëvendosje ka vazhduar të jetë i njëjtë, duke shënuar një thellim të lehtë nga një përqindje në tjetrën që shtohet në numërimin e votave. Nuk duket se mund të ketë shumë surpriza. 84% e votave tashmë të numëruara. Në këto 84% të votave të numëruara, Vetëvendosje 164.864, LDK 167.773, përkthyer kjo në përqindje 25.95, pra gati 26 me 24.89%, qëndrojmë diku ke 1% e pak diferencë, i cili mbetet, është një diferencë pra që mbetet pothuajse e njëjtë me një thellim të lehtë nga një numërim në tjetrin, sa më shumë shtohen kutitë e votimit që numërohen në qendra të ndryshme. Pritet ndërkohë dalja e Albin Kurtit, cili me sa duket ndoshta pastaj do të bashkohet festimeve në shesh, por të shohim, nuk e di a kemi tani pamje të drejtë për drejtë nga sheshi, nga festimet në shesh. Po, kemi këto pamje këtu, pra gjithë gazetarët duket se janë në pritje. Të mendohet se do të jetë zoti Kurti. Deklaratat e Vetëvendosjes kanë ardhur gjithë nga këto shkallë të jashtme, duket se nuk ka një sallë shtypi brenda. Ndërkohë këta janë mbështetësit e Vetëvendosjes në shesh përpara monumentit Skënderbejut në Prishtinë. Por ende mbetet atje një grup jo masiv mbështetësish. Drejtuesit e Vetëvendosjes kanë preferuar ata të qëndrojnë në selinë e tyre, edhe për shkak të rezultatit të ngushtë të këtyre zgjedhjeve, ku është shumë e qartë fitoria e opozitës, nuk është e qartë se cila prej forcave të opozitës do të jetë ajo fituese, po deri këto momente çdo gjë flet për Lëvizjen Vetëvendosje, me gjithë diferencën e ngushtë, prej gati 7.000 votash.
Selia e vetëvendosjes në të majt, festimet e vetëvendosjes në të djathtë, të në pamjet e drejt për drejta që vi në këto momente nga Prishtina. Me diferencë prej gati 8.000 votash, Lëvizja Vetëvendosje kryeson në numërimin e votave të shi, duke ju afruar 90%-shit. Jemi ende në 84% votave pra. Kryeson me diferencë prej 8.000 votash nga LDK-ja, Lëvizja Vetëvendosje. Mirë, ndërkohë që duket se në këto momente edhe kameramanët në selinë e vetëvendosjes i kanë fikur projektorët, duket se prap është shtyrë pritja për një dalje të mundshme të Albin Kurtit. Ne shkojmë në një moment publicitet, do të rikthehemi pastaj me një përgjithësim të votave që vazhdojnë të numërohen dhe do të shohim pastaj nëse kemi ndonjë lëvizje tjetër nga Lëvizja Vetëvendosje.